Përshëndetje të dashur miq. Sot patëm një diskutim shumë dobishëm në mbledhjen e qeverisë mbi strategjinë dhe taktikën e asaj që tani më njihet botërisht si faza 2. Por mbar duhet ju informoj se në kuadrin e konsultimeve me miq dhe koleg kryeministra kam pasur një bashkëzgjedhim shumë pozitiv me kryeministrin Mitsotakis, kryesisht lidhur me pikërisht fazën 2. Kemi diskutuar konkretisht rezultatet e drejtueshme në përballjen me armikun e padukshëm në të dyja vendet, strategjinë e testimit, lehtësimin e masave, procesin arsimor, planin e hapjes sezonit turistik, por edhe specifikisht interesin reciprok për lehtësimin e ndërveprimit lidhur me punësimin sezonal. Gjeta rastin që ta falenderoj me gjithë zemër mikun grek për mirëkuptimin e premtuar më parë dhe treguar gjatë gjithë kësaj periudhe për ata punonjës sezonal që mbetën më ata në kufirit, por nuk u trajtuan si shkelës të afateve nga shteti fqi. Nga ana tjetër, dakordsuam që të shohim me vëmendje bashkarisht problemin e lëvizjes punonjësve sezonal më tej nga Shqipëria në Greqi, sipas kalendarit të fazës 2 dhe për nevojën reciproke që t'i çelët rrugë përfshirjes tyre në aktivitetin e sezonit rreth mesit të muajit maj. Shkëmbimi i eksperiencës dhe i informacionit me sa më shumë vende dhe edhe drejt për drejt në nivelin më të lartë është një kyç në suksesin që kemi arritur gjithë bashku deri këtu dhe do të vazhdojë të jetë për mua një praktikë e pandashme deri në fund të kësaj lufte me kaq të panjohur ende. Por shkëmbimin të aspekt mes vendeve fqinj dhe posaçërisht në këtë rast me një vend si Greqia, për vetë ndërlidhjen e madhe që kemi për nga niveli i lëvizjes njerëzve mes nesh, është një domosdoshmëri. Tani duke u kthyer tek diskutimi i sotëm në qeveri, ja cilat janë gjërat që duhet ndaj me ju. E para dhe kryesorja, faza 2 e strategjisë sonë të luftës me këtë armik të padukshëm nuk është se ndryshon shumë nga ajo e vendeve të tjera. Por qasja jonë në këtë fazë do të jetë pak më ndryshme taktikisht se sa në shumë vende të tjera. Si dhe pse? Po e filloj nga pseja. Dhe po e filloj duke ju përsëritur se virusi nuk ikën me që ne rrimbyllur. Kur ne rrimbyllur, virusi nuk na vret dot, siç do të na vriste sikur ne të mos mbylleshim. Por ama ai është aty, është mbrapa derës secilit prej nesh dhe sapo dalim nga shtëpia e vogël apo sapo e hapim derën e shtëpisë sonë të madhe të përbashkët, vendit ton, për të dalë, ne jemi të ekspozuar nga mundësia që ai të na godas përsëri. Prandaj mblidhemi në mendje top se deri kur të dalë vaksina, ne do duhet jemi çdo moment të vëmendshëm si individ, si familje dhe si shoqëri që të mos goditemi prej ti, ashtu si kundër nuk u goditëm asë në fazën e parë. Kjo të thotë, ambledhi mëndjen që dhe i ndarën e vaksinës, normaliteti ju një ri nuk të ngjaj me normalitetin që kishim për para se sa të niste kjo luft e papritur. Shqipëria, rajoni, Europa, bota nuk do t'jenë si më parë pa u zhdukur para prakisht kjo armik i shëndetit, i ekonomisë, i lirive dhe i drejtëve tona si njerës që jemi të mësuar të japim duart, të takohemi, të përqafohemi, të mbledhemi bashk, qëndrojmë së bashku për të mësuar, për të punuar, për të argëtuar, për të gëzuar me njëri tjetrin, dhe deri larqoft për të ngushëlluar njëri tjetrin kur humbasim një njeri të dashur. Imagjinoni vetëm këtë, për të ruajtur veten, familjen, të tjerët, ne nuk duhet të shkelim më në shtëpinë e njëri tjetrit, pa u zhdukur më parë ky armik. Por ama nga ana tjetër, as nuk mund të rrim mbyllur pa fund, sepse është njësoj si të mbyllesh familjarisht në shtëpi, pa mundur më të gjenerosh të ardhura për familjen, pasi të kanë mbaruar edhe
kursimet dhe kanë mbaruar larqoft edhe të afërmit dhe miqt që mund të ndihmojnë. E pa imagjinueshme dhe faktikisht e paralizueshme. Qoftë për një familje, qoftë për një shtet, qoftë edhe për të gjitha shtetet bashkë që janë sot në botën ku jetojmë kaq shumë të ndërvarur në fatet e tyre nga njëri tjetri. Atëherë si i bëhet? I bëhet tamam si ajo shpreha luan macja me miu. Ku miu sri do të pa dalë nga vrima, se për ndryshe ngordh, por kur del, e ka mendjen jo vetëm të ushqehet, po edhe të mos kthehet në ushqim për vetë macën. Natyrisht çdo krahasim çalon, por sot vetëm ata që e kanë mendjen në gjumë dhe gojën, vetëm kanë punë, mund thonë se ne nuk do të kishim pasur tamam fatin e atij miu të papëmendshëm, nëse nuk do të kishim qenë kaq të shpejt dhe kaq të vëmendshëm, qyse kur ky armik na erdhi nderë si një macë e egër në kërkim të ushqimit në trupat tanë dhe të njerëzve tanë më të dashur. Tani, ne do të përdorim një taktikë të coptimit të varës goditëse të armikut gjatë fazës 2. Që do të thotë, do të hapim me kujdes, do të hapim me kudo, po ama jo kudo njësoj dhe njëkohësisht. Çfarë do të thotë kjo? Po ta shohim sot bilancin e Shqipërisë në hartën e Ballkanit, të Evropës apo të botës, po doni, ne hym në grupin e vendeve më të suksesshme aktualisht në dy parametrat kryesor. Tjerat janë gjitha të rëndësishme, po dy janë kryesor. Numri i të vdekurve për 1 milion banor dhe numri i të smurve në terapi intensive në raport me numrin e të infektuar. Sepse masat e forta shtrënguese kanë funksionuar më së miri deri këtu, falë qeverisë që i mori shpejt dhe lejoni ta them deri këtu ka bërë një menaxhim shëmbullor, po mbi të gjitha falë jush, falë qytetarëve shqiptar që në 99% keni qenë ëngjët mbrojtës të familjeve tuaja dhe të vetë popullit, cilit të gjithë përkasim. Por ama po të shohim nga ana tjetër, hartën e Shqipërisë, kemi një pamje të qartë faktit se vala e goditjes armikut nuk ka qenë kudo e njëjtë. Që do thotë se nëse hapim kudo njësoj dhe njëkohësisht, ne rrezikojmë ta zgjerojmë, jo ta ngushtojmë fushëveprimin e armikut, gjë që do t'ju kushtonte padrejtisht të gjithëve njësoj një kthim të gjithëve mbrapa. Sepse numri i infektuarve dhe përpasoi mos o zoti të vdekurve dhe i pacientëve në nevojë për terapi intensive, duke u hapur gjithë njësoj kudo, rritet përtej një niveli garancie për sistemin shëndetësor. Prandaj ne do të hapim kudo, por jo njësoj. Për shembull, në një zonë si Gjirokastra apo Dibra, ku risku është sot për sot shumë i ulët, mund të kemi më shumë letësim të masave, ndërsa në një zonë si Kruja, për momentin, asnjë letësim, apo në një zonë si Tirana apo Durrësi, që kanë intensitet popullate, një letësim të moderuar. Natyrisht, këto zona nuk janë të dhëna njëherë për gjithnjë, por mund të variojnë në bazë të dinamikës së luftës, në bazë të shifrave të infektuarve dhe sjelljes së qytetarëve në raport me rregullat. Kjo qasje taktike do të na lehtësoj, po dhe do të na mësoj shumë çka gjatë muajit maj. Po mbi të gjitha do të na garantoj një hapje shumë më të sigurt dhe me një risk shumë më të ulët që të mos kthehemi të gjithë mbrapsht për shkak se u rrit shpejt kudo efekti varës goditëse. Dhe një anë tjetër, kjo qasje do të lesoj shumë në zonat ndryshme, lëvizje me këmbë, apo me automjet, brënda për brënda zonës, pa i detyruar zonat me risk të ullët të rrinë mbyllur, njësoj si një zonë me risk të lartë. Për shkak se në një zonë me risk të lartë, jashtë kontaktit me ta, ka një zinxhir infeksioni. Kështu që brenda disa bashkive ne mund të lehtësojmë shumë lëvizjen në territorin përkatës, duke hequr atë dhimbjen e kokës së njerëzve të fshatit për shembull, për të shkuar në qytet.
apo të një familje tërë për të ndënjur brenda, sepse vetëm një antar I saj mund të dalë për pazar. Po ashtu dhe fashat orare, nuk kam pse të jenë njësoj uniform, si në zonat me risk të ulët, si në ato me risk të lartë. Dhe nga ana tjetër, sjellja e dur e komunitetit, mund të mbaj zonën me risk të ulët në vazhdimësi. Ashtu si kundër masat e shtrënguara në një zonë me risk të lartë dhe respektimi I tyre nga të gjithë qytetarët, mund të kthejnë atë më shpejt se vonë në një zonë me risk të ulët. Besoj se më kuptoni në çka po them, po sigurisht që ky është parimi taktik I fragmentimit të valës goditse të armikut, cilin do ta shpjegojmë, argumentojmë dhe artikulojmë konkretisht qysh për javës së ardhshme, kur në bazë të hartës së epidemisë dhe të propozimit të Ministres së Shëndetësisë, do të pilotojmë në disa zona me risk të ulët një lehtësim më të madh të masave se sa në pjesën tjetër të vendit. Kjo pra ishte e para dhe kryesorja nga diskutimi I sotëm. E dyta, folëm në qeveri për domosdoshmërinë e zbatimit të protokolleve të sigurisë nga biznesi. Po hapim dhe do vazhdojmë të hapim aktivitetin ekonomik. Por ama nuk mund dhe nuk do të tolerojmë asnjë shmangje nga protokolli. Me hyrje në fuqi të masave të reja në kodin penal, për cilat janë dakord edhe qeveria, edhe presidenti. Pse e them këtë? Sepse ju mund të imagjinoni vetë se sa të domosdoshme dhe sa të rëndësishme janë këto masa të reja, përderisa dhe dy palë që vinë nga një konflikt, jo I vogël, vetëm para një muaj e pak, kanë konsensus plot në funksion të mbrojtjes shëndetit njerëzve. Që do të thotë se pasojat e shmangjeve protokollet janë të pa tolerueshme, janë të pa pranueshme, pa justifikueshme dhe janë të ndëshkueshme vetëm administrativisht, por dhe penalisht. Për bëj një ilustrim. Një trim që deri sot hapte lokalin e lagjes, kape, gjobitet dhe mbyllej, tani më kapet gjobitet, I sekuestrohet malli dhe përfundon deri dhe prapa hekurave për kërcënim të drejtë për drejtë të shëndetit të njerëzve. Pra dhe jemi shumë të qarë. Sot nuk shkohet më në punë si deri dje. Për të hapur dyqanin dhe për të bërë lek. Po shkohet dhe për të mbrojtur shëndetin e personelit dhe të blerësve. Ose, për shembull, ata që kanë një ndërmarrje fason, nëse nuk zbatojnë protokollet e sigurisë dhe kape në shkeljet tyre, nuk ja hedhin dot më me një gjop dhe me një mbyllje të aktivitetit, po mund të përfundojnë edhe ata prapa hekurave për përhapje me ose padashje të epidemisë me pasoj larkëqof vdekjen e njerëzve. Prandaj ju bëj dhe një herë thirrje. Mos I hapni dyert dhe mos I ngrini qepenat e njësive tuaja ekonomike pa marrë në portalin e urryer I Albania vërtetimin që biznesi juaj mund të punoj dhe protokollin për katës të sigurisë shëndetësore për kategorinë e biznesit tuaj. Task Force-a ndërinstitucionale anti-Covid, e cila po ngrihet, do të bëj kontrole të vazhdueshme dhe nuk do të toleroj, duke filluar nga java e ardhshme, nëse nuk gjen midisin tuaj të biznesit vërtetimin që mund të jeni të hapur dhe protokollin për katës. Nuk ka llafe në këtë pikë. Dhe me që jemi tek I Albania, mos harroni të merrni autorizimet për automjetet për punë. Ndërkohë që po punojmë pa pushim që të garantojmë edhe ata që kanë autorizime nga policia e shtetit për të lëvizur jashtë fashës orare për shkak natyrës punës, që të mos kenë probleme me autorizimin online. Sidoqoftë, deri kur të kemi funksionalitet plot për këtë kategori, autorizimi policisë së shtetit edhe për disa ditë mund të mbetet I vlefshëm. Ndërkohë ama që autorizimi me email për të lëvizur brënda fashave të përgjithshme orare, nuk ka më vlerë ditën e hënë 27 prill. E treta dhe fundit, si që ju thash dje,
Një matë shumë e madhe aplikusish për paketën e parë, që u ankuan se u refuzuan, morën emailin e konfirmimit nga detyria për qytetarëve se përfitojnë 40.000 lekë nga paketa e zgjeruar, pra nuk u refuzuan, por ishin në kategoritë paketës zgjeruar. Dhe nga ana tjetër, që nesër janë 11.000 nga 13.000 aplikantë parë të paketës zgjeruar që do të marrin 40.000 lekë. Ndërkohë që posti që thash dje, brenda javës mbyllen dhe verifikimet e ankimimeve për paketën e parë, prej ku më informuan nga detyria për gjithë shqiptime se pritën dhe disa mira përfitues të tjerë. Kështu pra miq, jemi në një situatë goxha pozitive, mos marrshim mysh, po as nuk jemi jashtë rrezikut, rrezikut të madh, as nuk duhet na gjejmë mendje se kjo luftë iku apo se do mbaroj nesër. Dhe gjithçka do kthehet si më parë. Ama pa diskutim, pikërisht deri këtu kemi bërë, kaq shumë. Dhe bashkërisht kemi arritur rezultate, kaq domethënëse, sot mund ta shohim muajin maj me optimizëm, por pa humbur për asnjë çast vëmendje mbi faktin se hapja më tejshme apo kthimi pas aty ku ishim varet vetëm nga ne, varet nga sjellja e gjithë secilit në mbrojtje të rezultatit të drejtueshëm, duke hapur më tej, pa harruar të lajmëruar sa më shpesh, të mos afrohemi më shumë se 1.5 metra me të tjerët jashtë shtëpisë, të mos qëndrojmë me më shumë se një person në rrugë, të mos tolerojmë shitësa pa maska, të mos futemi më shumë se 2 vetë në një dyqan të vogël, të mos grumbullohemi në hyrjet tregjeve apo në hyrjet bankës, po të mbajmë radhë, dhe kështu me radhë, janë gjëra të lodhshme, janë gjëra të vogla, por janë gjëra jetike. Dhe nëse gjithë secili bën këto çdo ditë, edhe hapja do të jetë më e gjerë dhe më e sigurt çdo javë dhe muaj që vijnë do të jenë shumë më të lehtë. Prandaj shëndet, durim, besim dhe këmbngulje me vedijen se nëse secili bën gjën e dur, gjithçka tjetër është dytësore. Faleminderit.